O, TikToku! A mo qa më bën? Po shëndetje TikToku, po qa TikToku, po qa. Ore, një Tucano desha unë për motorin. Urdhë? Një Tucano. Tukano. Po. Tukano nuk kam, po i pal çorapet leshi, me këtë leshin këtu ti bëj. Qa numri ke komën ti? 41. 41. Ja, ka lesh mjaftueshëm këtu, po tjetër, ja ka edhe këtu, shive. Ja, lesh. Sa dush, bëj edhe gjys triko ta bëj kështu japonez. Ta kesh kështu. Po, mirë. Me vet, se ky është te e ka thy. Këmbanën e ka bo si gjel deti për vitri. Filtri o zoti modh 270 vjet pa ndru. Filtri tjetër është me pushime dimrore. Kështu që hajde ta bëjmë gati leshin, edhe të bëjmë çorapet me gjithë deshët. Tashi. Ah. Qa të bësh gati këtu më që të bësh gati? Qa të bësh gati këtu më këtu është... është... Po doli kjo mirë kjeri? Në Kosovë. Ah, ba, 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 ba. Si me nxjerr këtë më dha? Stela. Po që të dali më ku... Si të dali kjo? Jo, është di kjo. Po Po mi... mi, po aj, po vi nesër po ashtu. Jo më vlla pse të vish nesër, ja më vlla ti bëj të shihun direkt, ja. Çorapet se e kam grepin aty. A kupton dhe ti thur unë direkt. Që mos mërdhivi koma. Për dimër, ti jesh në rregull. Ja më shok direkt. Se mërzitesh. Kështu që Ja. E ke gati leshin? Të shi? Një. Unë. Kështu që sa hadi. Ora është 1:10, ka ora 5, hajde se i ke gati. Faleminderit. Ok, faleminderit.